Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë lëshuar akuzat të ashpra në adresë të Rusisë lidhur me krizën në Ukrainë. Sekretari Amerikan i shtetit, John Kerry, ka akuzuar Rusinë se po destabilizon edhe më tej situatën në Ukrainë. Sipas tij, Rusia nuk po respekton marrëveshjen e Gjenevës. Në një deklaratë përshtyp, sekretari i shtetit Kerry i bëri thirrje Moskës të ndihmojë në uljen e tensionit në rajon ose të përballet me sanksione të reja. Ai kritikoi faktin se asnjë zyrtar rus nuk ka dalë publikisht për të kërkuar separatistëve pro-rus në Ukrainë të respektojnë marrëveshjen e Gjenevës, të dorëzojnë armë dhe të largohen nga godinat qeveritare. Sipas tij, Moska po financon dhe koordinon lëvizjen e separatistëve në rajonin e Donetskut. Por nga ana tjetër, Rusia i kërkoi Ukrainës të ndalojë menjëherë operacionin antiterror. Presidenti rus Vladimir Putin e quajti sulmin e qeverisë së Ukrainës mbi popullin e saj si një krim të rënd. Ministri rus i mbrojtjes lajmëroi fillimin e stërvitjes ushtarake me trupat ruse në lindje të kufirit me Ukrainën për t'u përgjigjur Kievit për dhunën e ushtruar mbi popullin e saj. Ai shtoi se Rusia është detyruar të reagojë pasi numri i viktimave do të rritet më tej nëse qeveria ukrainase nuk heq dorë nga operacioni antiterror.